Atëherë do të vazhdojmë tutje me parashikimin e motit për sot e në bazë të informacioneve që kemi marrë. Moti sot pritet të jetë prafërsisht i ngjashëm me ditën e djeshme. Do të ketë ulje të temperaturës minimale për 2 gradë, sepse dje minimale ishte 15, ndërsa sot minimalja ka shënuar 13, pra do sillet nga 13 në 16 gradë Celsius, ndërsa maksimalja e ditës do të lëviz nga 22 deri në 25 gradë Celsius. Është para parë që tjetë një ditë, po mendoj, kombinim me vrëndësira dhe me reshe të shiut të para para në pjesën e dytë të ditës. Kemi pamje të drejtë për drejta nga qyteti i Prizrenit, po me qenë se sot ditë vikendi, po shihet që ka më pak qarkullim të njerëzve, edhe duke qyteti kështu i fjetur. Po njëjtë po ndodhë edhe në kryeqytet, edhe në kryeqytet është qetësi. Dita e diele karakterizohet me një qetësi diku deri në orën 12, atëherë edhe kur e nisin ditën shumica e njerëzve. Mirë pra, kështu do tjetë moti, 22-25 gradë Celsius është temperatura më e lartë e ditës, kur jemi tek moti, tek ndryshimet klimatike, tek pasojat e cilat kanë shkaktuar vërshimet e ditës së djeshme, pra në edicionin informativ, kemi parë bashkë një situatë të dhimbshme në qytetin e Pejës, ku për shkak të vërshimeve ka pas edhe jetë të humbura, por edhe dëme të shkaktuara, por shpresoj shumë që situata atje të stabilizohet sa më shpejt që të jetë e mundur. Jemi me gjithë ata të cilët janë prekur nga këto vërshime. Mirë, vazhdojmë tutje me një material që na flet për kujdesin ndaj lëkurës.